3 minuta heshtje. Jam dakord me Flamurin që primaret janë statutore. Absolutisht po. Por statuti thotë primaret nuk përjashtojnë askënd nga primaret. Sikurse kryetarët e degëve që duan të jenë garë, i detyron statuti të japin dorëheqjen, nuk thotë gjë për drejtuesit e qarqeve që duhet të mos futen primare. Zotërinj të nderuar, për secilin prej tyre çka kam pas rezerva dhe kam thënë që kam thënë. Por kam patur kohën e mjaftueshme për t'u pajtuar vajza ose për të qenë faktor real në çdo qark prej 4 muajsh. Këta a janë menaxher apo janë politikan? Nëse janë menaxher, dhe ta thuhet që janë si i zotëria që janë nga Trumpi, por pa pagesë, mos futen primare. Nëse janë njerëz politik dhe i tremen votës anëtarësisë dhe pastaj duhet futen lista, të mbyllur që i tremen votës shqiptarëve, për çfarë vlejnë këta? Kujt i shërbejnë dhe çfarë përfaqësojnë? Secili nga ne ka kontributet e tij në këtë parti, kush nga dhjetori 90 e kush sipas moshës, por askush nuk mund të na ndaj ca të nanës e ca të njerkës. Ca politikan race, ca inferior. Ca superior e ca dorë e dytë. E kush jeni ju Flamur, Palok, qoftë dhe doktori, që do e të thoj Berishës, e kam thënë takim. Që mund të ndash që Hasani nuk vlen, për të shku tek anëtarësia, Myslimi vlen. Që Hasani duhet i ruhet votës qytetarëve, se edhe mund të ndëshkojë. Po Flamuri a Myslimi, po atje duhet shkojë. Po e votu qytetarët në parlament. Unë kam propozuar një formulë edhe publikisht. Ju keni bërë kryesi me drita ndezë, dhe na çon udhëzimin këtu 5 minuta para se ne të mori fjalën. Bëj një kombëtare primare. Sepse nëse ne urrejmë vend që të marrë ndezë, mund ta votojnë tjerë. Mund ta votojnë Gjirokastër, mund ta votojnë Vlorë. Nëse nuk e duan Myslym Murrizin Lushnjë, mund ta votojnë ku di unë Tepelenë. Është më zbutëse. Nëse shumë rastare mekanizmi që ke zgjedhur, Flamur. Me i votë është më keq se vota e Lulit. Zgjidhni kë nuk doni. Është armiqësore. Ti i tremesh dëbimit, do të kesh dëbim të 140 kandidatët që do të pranojnë e para, që do jenë listë hapur, do lobojnë dhe do bëjnë cep cep për vetën e tyre. Sepse nuk do të rujnë rrypën e 46 e nuk dhe që janë të listë. Si do të frenosh ti fushat? Fuqi ligjore për të hequr nga komisioni zgjedhor si kandidat skema. Çfarë do bësh ti të nash? Do i përjashtosh. Kjo është garë, nuk është sharje. Ne nëse jemi të sinqertë me njëri-tjetrin, që mes vetes kemi garë dhe betejën e kemi me Ramën, ne jemi hipokrit. Kjo është garë mes vetes. Edhe primaret janë garë. Por, unë e ftoj Këshillin Kombëtar të ngrihen përgjegjësinë, jo thjesht te i monotonia për të ngritur dorën se e ke shkruar ti Flamur, është dakord edhe doktori, jo të gjitha i di edhe doktori. Jo të gjitha i di. Tokësore zë, s'është hyjnor. Një votë është vrastar, është sherr. Qa që të vogël Gjirokastër dhe të Kukës. Ku je ti Flamur me tre kandidatë? Qa primare do ketë atje? Nga qarku nga vjen ti. Pa ne thash, rang kombëtar është tjetër gjë. Për deputetin e kandidat, sa i ke që drejtues ka Deputeti, me kodin që ka bëhu Erdi, ka drejt regjistrohet si kandidat i pavarur ku ti teki pa firma, me mandat deputeti. Sot. Atëherë përjashtoj të gjithë mos i fut. Por kërkoj që të gjithë të jenë listë hapur. Gjithë deputetët mos futen primare për të jenë listë hapur. Pra kur po përjashton 12 apo 14 prej tyre, përjashtoj edhe të tjerë. Nuk mund të operojmë ne me variantin që këtë që e ka kap, këtë se ka kap, në një shporte. Ne jemi dëshmitarë këtu e dimë gjithë. Ca edhe në halli, ca në malli, ca për interes, ca për interes. Të e harru të japë me një tjetër një. Por ne duhet pajtohemi realisht e ta falim shpirtërisht një tjetër. Dhe falja është që duhet të ketë minimalisht një anëtar partie tre, pas ke frikë ti nga lobimi i mbrendshëm. Por e të bëjmë edhe Agroni, Rita dhe Gazi bashkë. Myslimi, Flamuri, Paloka bashkë. O Herti Osmani dhe i tjetër bashkë. Qa, që gjenë partinë këtu? Në fund fundit përgjegjësia, mas 12 është atij burrit që iku. Si që u hodhën kurriz në shtator, ai që iku. Ai ka gjithë drejtën, tagrin, edhe me kryesinë që jeni ju, por duke si jeni bo gurë në qafë atij, gjithë kërkojnë të jeni ke 46-ja. Mi bëj 96, nuk i bon dot nga 46 janë. Ai do të marrë përgjegjësi. Po fitum ai do jetë kryeministër, po s'fitum gjithë ju tjerë të thoni unë s'di gjë bëj Berisha. Ndaj le ta gjykoj edhe karrierën e individit, edhe performancën, edhe informacionet që merr, por edhe vota të jetë i farë, se ashtu si tha Lisandri, hajt i bëjmë kot sa për të la kokën e gomares, mos i bëjmë fare. Se po e morën vesh demokrat Lisandri. Që ne do t'i bëjmë kot formalisht primaret, por nuk do t'i vërshëllejmë se ça thonë ata, do të na acarohen. Unë nuk du të merrem me, me drejtuesit që janë caktuar siç janë caktuar, por primaret kombëtare e shoshisin çdo gjë. Vota më shumë se sa një flamur e amëlton situatën, nuk e prish. Në këtë situatë që realisht është frymë pozitive për Partinë Demokratike. Nëse drejtuesit e qarqeve do të pranojnë vetë gjithë një nga një, të jenë listë të hapur, po s'i fut primare. A pranojnë? Unë që po flas vetë, do të garoj në primaret e Tiranës, do të vinte turp të kërkoja të fshisha listë më. Nuk vuj për një karrige të qetë në kuvend, do të qytetarët të punësuar. Po më votuan qytetarët me votë mirë, po s'më votuan, as ma ndjen hiç nëse PD del në opozitë. Futje në listat mbyllura rrezaton frikë. Pse futen këta të mbyllur? Këta mendojnë që të gjithë do marrin vetëm 46 deputetë? Kjo është frikë ke, kemi lehtë. Nëse s'marrim edhe 3 4 më shumë Durrës. 6 7 më shumë Tiranë, 4 apo ku di, në Elbasan në Fier 2 3, ne nuk vim pushtet. Atëherë çfarë ndryshon? Ju jeni 59 më sot, 59 deputetë opozitës. Keni bëj brymë në ujë. Çfarë ndryshon se të qekan 46 mas mas 11 maj? I gjysë brymë në ujë. Po ku janë njerëz se u bëka ju deputet? Edhe humbë të Partia Demokratike. Pas kujt mos janë njerëz, as demokratë, as ne kemi këtu. Edhe ju vetë nuk u vlen ajo punë. Do t'ju pushtojnë rrugës, më nuk do t'ju besojnë një më. Qartë se ke ti flamur, se po ta kesh qartë, vjen me mund i hapur, që ta kesh qartë fare. Qartë vetëm se A, ka borxh kjo që kishin 3 3 3 orë vetëm sot 3 orë mirë ditë 3 orë mirë ditë. Unë nuk po bëj 3 orë, Flamur, kam prit ditë, unë nuk, unë besoj, Flamur, unë besoj pak ma avash, që kjo është mbledhje më e rëndësishme, duhet kemi përgjegjësi, jo për të menduar dhe ndruar secili emër në top statutaliste. Kjo është një rutinë, më e rëndësishme, po ka pas edhe të rëndësishme të rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme para 11 maj. E gjykoj unë, Flamur, edhe nuk besoj që je më i vjetër se unë politikë, as PD. Kështu që duke parë eksperiencën e hidhur të viteve, mendoj që është mbledhje shumë e rëndësishme dhe jepja fjalën të flasë gjithë secili dhe çdo propozim konkret që bëhet, në fund, para se të kalosh tek rregullorja jote, se aty e ka rregullore, duhet hedhësh në votë më së pari siç e thotë statuti, propozime. Pastaj atë të rregullores. Edhe propozimet e kryesisë. Jo më zotëri jo, hidhi propozimin nga Tirana, propozimin e Rrisë. Pra, e marova. Flamur. Pra, nëse bëjmë fasadllik dhe çdo gjë është e kapardisme, është shumë herë më e mirë të mos bëjmë fare edhe të themi që kandidatët do t'i caktoj kryesia, do t'i caktoj Sali Berisha, ose atij të po. Si ta gjykoj ai? Edhe të mbyllurit, edhe të hapurit, dhe këtë kohë, deri në datë 1 mars që do ne do zihemi apo do takojmë me një tjetrin, ta fillojmë e të punojmë në funksion të 11 maj. Sepse një gjë që ne mendojmë se po vajmë vetë atë nxjerrim syt, nuk shkon në flamur. Kështu e shikoj unë si ish kam nga dhjetori 90-ës tu, dhe që për fat keq flamur koha më ka dhënë drejt ato që kam mbajt qëndrim unë dhe çka kam artikuluar. Për fat keq. Unë do doja të flisim, po iku doktori. Jo, do flas unë. Edhe për koalicionin flamur. Flas unë. Jo të gjithë jemi dakord se ti del e thu do hyj i i i liri. Flas unë, dëgjoj. Dakord, po dakord flet ti po. Flas edhe në emër të kryetarit të partisë për çdo pyetje dhe paqartësi që ka çdo njeri. Për fat keq flamur, unë e njoh kryetarin e partisë sa ditë para teje, edhe me thënë drejtën ti e ndryshe je ndryshe. Kështu që nuk po bën debat personal. Por, ndaj thash që është mbledhje e rëndësishme. Edhe për koalicionet që më këtë do hyjnë, edhe për aleatët sa vende do lejosh, edhe ku do të kandidojnë, edhe këtë do kafshojnë dhe këtë do riskojnë, sepse ke deputet tu që realisht kanë marrë kosto e përjashtuar nga kuvendi nga një ditë. Edhe ti e ke marrë. Për qëndrimet që ke patur, dhe ke, kemi dy përzgjedhje aleate ke Shpëtimi të Ku e ke Flamur? 2013 mori dy mandate Fier dhe qeverisë me Ramë, 2021 ishin 4 mandate, a me lekë pa lekë, duke ditë dhe qeverisë me Ramë. Duhet t'i ndajmë kush janë aleatët. Dhe a na vjen votë nga aleatët e këne, apo jo? Kokërr votë, po ta them unë Flamur Noka se të vjen nga LSI ato. Kokërr votë, ti e ke qef lidhje politike s'del më aty? Po kokërr votë do të vjen nga LSI. Ta ka bërë nëse e gjithë ka shku shtratet. Emri për e ndaj është pjesë ma e zbërë. Është i lloj se të gjykosh Tritanin, Myslimin apo Gencin pse kanë rënë PD. Na PD e kemi ishë, na përzuat ju me votë. Na përjashtu të kthy prapë. Jo, po nuk përjashtu, një ke kanë ato po hajtë ta përmendim. Përjashtu, pse mund. Ju lutem, mbaroj. Edi, faleminderit. Unë kërkoj që propozimi, po jo një votë, po të kenë tre vota antarësia e PD-s. për primaret duhet të hidhet në Këshillin Kombëtar. Po, sa, kjo është. Faleminderit. Edhe unë faleminderit. Që s'bëhet kombëtar, pa më trevo.